Oscar Wilde, Bilbili dhe Trëndafili, përktheu Violeta Volumi. Studenti i ri psherëtiu. Vajza që unë dashuroj më ka premtuar se do të vallëzojë me mua vetëm nëse do t'i çoj një trëndafil të kuq. Por në gjithë kopshtin tim nuk ka as edhe një trëndafil të kuq. Nga foleja e tij në dendësinë e një lisi, bilbili e dëgjoi. U zgjat dhe vështroi përmes gjetheve dhe u mrekullua nga ai student aq i trishtuar. Nuk ka as edhe një trëndafil të kuq në gjithë kopshtin tim, përsëriti studenti dhe sytë e bukur iu mbushën me lot. Ah, nga sa gjëra të kota varet lumturia. Kam lexuar gjithë çfarë është shkruar nga të urtët. I njoh të gjitha sekretet e filozofisë. Dhe ja tani, jeta ime po shkatërrohet, thjesht për një trëndafil të kuq. Jam më në fund një i dashuruar i vërtetë, mendoi Bilbili. Atij i kam kënduar çdo natë, ndonëse s'e njihja. Natë pas nate, ua kam treguar yjeve historinë e tij. Dhe tani po e shoh me sytë e mi. I ka flokët të errët si lulja e zymbylit dhe buzët e kuqe si trëndafili i kuq që ai dëshiron. Po ja që pasioni ia ka zbehur fytyrën si fildishi dhe pikëllimi i ka vënë vulën në ballë. Nesër mbrëma, murmuriste studenti i ri, princi organizon një ballo dhe e dashura ime do të jetë në festë. Po t'i çoj një trëndafil të kuq, ajo do të vallëzojë me mua deri në agim. Po t'i çoj një trëndafil të kuq, do të mund ta mbaj në krah e ajo do mbështesë kokën në supin tim, e dora e saj do të shtrëngojë dorën time. Por nuk ka asnjë trëndafil të kuq në kopshtin tim, kështu që do të mbetem vetëm dhe ajo do të më kalojë pranë e nuk do m'i hedhë as sytë dhe zemra ime do të copëtohet. Ja pra një i dashuruar i vërtetë, tha Bilbili. Vuan për gjithçka që unë këndoj. Gjithçka që është gëzim për mua është dhembje për te. Sigurisht që dashuria është një gjë e mrekullueshme. Më e çmuar se zmeraldët, më e rrallë se opali më i shtrenjtshëm. As perlat e as rubinët s'mund ta blejnë, sepse ajo nuk shitet në treg. As nuk mund ta blejmë tek shitësi e as ta peshojmë në një peshore ari. Orkestra do të rrijë në skenë, thoshte studenti i ri. E do t'u bjerë veglave me harqe dhe e dashura ime do të vallëzojë nën tingujt e harpës dhe violinës. Do të kërcejë aq lehtë sa as këmba s'do t'i prekë dyshemenë dhe oborrtarët e veshur hareshëm do të mblidhen pranë saj. Por ajo s'do të kërcejë me mua, sepse nuk kam një trëndafil të kuq që t'ia jap. Dhe ra përmbys në lëndinë, e mbuloi fytyrën me duar dhe filloi të qante. Përse qan ky? Pyeste një hardhucë e vogël e gjelbër tek po kalonte pranë tij duke tundur bishtin në ajër. Përse vërtet, thoshte një flutur që rrihte flatrat hipur mbi një rreze dielli. Po përse pra? i pyeti një luleshterrë fqinjës së vet me një zë të ëmbël e të butë. Qan për një trëndafil të kuq, u përgjigj bilbili. Për një trëndafil të kuq, thirrën ata? Sa gjë qesharake! Dhe hardhuca e vogël, mjaft cinike, i qeshi mu në surrat. Por bilbili që e kuptonte sekretin e vuajtjeve të studentit, Ndenji heshtur mbi një degë të lisit, duke menduar për misterin e dashurisë. Papritur, i shpalosi flatrat e murme dhe fluturoi në ajër. Kaloi përmes drurëve si një hije dhe po si një hije përshkoi tërë kopshtin. Në qendër të lehës ishte rritur një shkurre e bukur trëndafili dhe kur e pa fluturoi sipër saj e u ul në një degë të imët. Të lutem, më jep një trëndafil të kuq, i tha, dhe do të këndoj për ty këngën time më të ëmbël. Por shkurrja tundi kokën. Trëndafilet e mi janë të bardhë, u përgjigj ajo. Të bardhë si shkuma e detit, më të bardhë se dëbora në mal. Por shko tek vëllai im që rri pranë orës së vjetër dhe mbase do të të japë atë që kërkon. Atëherë bilbili fluturoi tek shkurrja që rritej pranë orës së vjetër. Të lutem, më jep një trëndafil të kuq, tha ai, e do të këndoj për ty këngën time më të ëmbël. Por ferra tundi kokën. Trëndafilet e mi janë të verdhë, u përgjigj. Të verdhë si flokët e sirenave që ulen mbi një fron ambre, më të verdhë se narqizi që lulëzon në livadhe para se kostari ta këpusë me kosën e vet. Pra shkoni tek vëllai im që rri poshtë dritares së studentit dhe mbase do t'ju japë atë që kërkoni. Atëherë, bilbili fluturoi tek shkurrja e trëndafilit që rritej poshtë dritares së studentit. Të lutem, më jep një trëndafil të kuq, i thirri. Do të këndoj për ty këngën time më të ëmbël. Por ferra tundi kokën. Trëndafilet e mi janë të kuq, u përgjigj. Të kuq si këmbët e pëllumbave, më të kuq se freskoret e koraleve që dallgëzohen në thellësinë e oqeanit. Por dimri m'i ka ngrirë damarët. Ngrica m'i ka tharë sythet, stuhia m'i ka thyer degët dhe s'do të kem më trëndafila të kuq për gjithë këtë vit. Më mjafton vetëm një trëndafil i kuq, i thirri bilbili, vetëm një. A s'ka ndonjë mënyrë që ta kem? Ah, një mënyrë do të ishte, u përgjigj shkurrja, por është aq e tmerrshme sa nuk guxoj të ta them. Ma thuaj, u lut bilbili, unë nuk kam frikë. Nëse do një trëndafil të kuq, tha shkurrja, duhet ta ndërtosh me këngën tënde nën dritën e hënës dhe ta ngjyrosësh me gjakun e zemrës tënde. Duhet të këndosh për mua me gjoksin të shpuar nga një gjemb. Duhet të këndosh gjithë natën dhe gjembi duhet ta shpojë zemrën tënde dhe gjaku yt do të rrjedhë në damarët e mi dhe do të bëhet i imi. Oh, vdekja është çmim shumë i lartë për një trëndafil të kuq, ia ktheu bilbili. Dhe jetën e duan të gjithë. Është gjë e ëmbël të ulesh në një pemë në pyllin e gjelbër, të vështrosh diellin në qerren e vet të artë, hënën në qerren e vet prej perlash. Aroma e lulekaçes është shumë e ëmbël. Të ëmbla janë edhe lulezilkat blu që fshihen në luginë dhe shqopat që mbulojnë kudrinën. E megjithatë, dashuria është më e bukur se jeta. E fundja, ç'është zemra e një zogu të vogël në krahasim me zemrën e një njeriu? Atëherë ai shpalosi flatrat dhe mori vrull në ajër. Kaloi si një hije përmes kopshtit dhe si një hije fluturoi brenda gjethnajes së drurëve. Studenti i ri ishte ende i shtrirë mbi bar aty ku e kishte lënë bilbili dhe lotët ende nuk ishin tharë në sytë e tij të bukur. Lumturohu, i tha bilbili, lumturohu se ti do kesh trëndafilin tënd të kuq. Do ta ndërtoj me këngën time nën dritën e hënës dhe do ta ngjyros me gjakun e zemrës sime. E vetmja gjë që të kërkoj është që të jesh një i dashuruar i vërtetë, sepse dashuria është më e urtë se filozofia, sado e urtë qoftë kjo. Është më e fortë se forca, sado e fuqishme që të jetë kjo. Flatrat e dashurisë kanë ngjyrë flake dhe trupi i saj është krejt flakë. Buzët e saj janë të ëmbla si mjalti dhe kundërmojnë si parfum dehës. Studenti ngriti sytë nga bari, majti vesh, por nuk mundi të kuptojë ç'i thoshte bilbili, sepse dinte vetëm gjërat e shkruara nëpër libra. Por lisi e kuptoi dhe u trishtua, sepse e donte shumë bilbilin e vogël që kishte ndërtuar folenë e vet në degët e tij. Këndomë edhe një këngë të fundit, murmuriti ai. Do të jem shumë i trishtuar kur të mos jesh më. Atëherë bilbili këndoi për lisin, dhe zëri i tij ishte si uji që gurgullon nga një burim i argjendtë. Kur e mbaroi këngën, studenti u ngrit dhe nxori nga xhepi një fletore dhe një laps. Është e bukur, thoshte me vete, duke dalur nga pylli. E kjo s'mund të mohohet. Por a ka ndjenja bilbili? Kam frikë se jo. Në fakt ai është si shumica e artistëve. Është vetëm aparencë, aparencë pa sinqeritet. Nuk do të flijojë për të tjerët. Mendon thjesht për muzikën e vet dhe, siç e dinë të gjithë, arti është egoist. Sigurisht s'mund të mohohet që zëri i tij nxjerr nota shumë të bukura. Gjynah që e tërë kjo s'ka kuptim, ose në fund fundit nuk sjell asnjë përfitim. Dhe vajti në dhomën e vet, u shtri në shtrat dhe zuri të mendojë për dashurinë. Nuk vonoi shumë dhe fjeti. Kur hëna filloi të ndriçonte në qiell, bilbili fluturoi tek shkurrja e trëndafilit dhe vuri gjoksin tek gjembi. Tërë natën këndoi me gjoksin tek gjembi. Edhe hëna e zbehtë u ndal dhe e dëgjoi këngën e tij. Këndoi tërë natën dhe gjembi u fut gjithnjë më thellë në gjoks dhe gjaku i tij, lëngu i jetës, rrodhi prej tij. Në fillim këndoi për lindjen e dashurisë në zemrën e një djali dhe një vajze. Dhe në degën më të lartë të shkurres lulëzoi një trëndafil i mrekullueshëm. Petal pas petali, ashtu sikurse këngët e bilbilit që pasonin njëra-tjetrën. Në fillim trëndafili ishte i zbehtë si bryma që pluskon mbi lumë në mëngjes dhe i argjendtë si flatrat e agimit. Trëndafili që lulëzonte në degën më të lartë Dukej si pasqyrimi i një trëndafili në një pasqyrë të argjendtë, si hija e një trëndafili në liqen. Por gjembi i thirri bilbilit që t'i mëshonte pak më shumë gjembit që i shponte gjoksin. Shtyj fort bilbil i vogël, thoshte shkurrja, se do ta gojë para se trëndafili të jetë gati. Kështu bilbili i mëshoi më fort gjembit dhe kënga e tij rrodhi më shpërthyese. Sepse këndonte se si lind pasioni në shpirtin e një djali dhe një vajze. Një kuqlim delikat u shfaq në petalet e trëndafilit, ashtu siç skuqet fytyra e një djali kur puth buzët e vajzës. Por gjëmbi s'i kish arritur ende zemrën e bilbilit, kështu që zemra e trëndafilit mbetej e bardhë, sepse vetëm gjaku i zemrës së një bilbili mund ta skuqë zemrën e një trëndafili. Dhe ferra i thirri bilbilit që të shtrëngohej më fort pas gjëmbit. Atëherë bilbili i mëshoi më fort gjëmbit. Dhe ky ia arriti në zemër. Një dhimbje të egër e mizore ndjeu në atë çast. E hidhur ishte dhembja, e kënga u shtoi, sepse tani i këndonte dashurisë së përkryer, dashurisë që nuk mund të vdesë në varr. Dhe trëndafili i mrekullueshëm u skuq si trëndafilet e Bengalit. E purpurt ishte ngjyra e petaleve dhe e purpurt si një rubin ishte edhe zemra e trëndafilit. Por zëri i bilbilit u fashit. Flatrat e vogla filluan t'i rrihnin dhe sytë iu veshën me një vello. Kënga iu bë gjithnjë e më dobët, e ndjeu se diçka po e mbyste në grykë. Atëherë kënga e tij lëshoi edhe një shpërthim të fundit. Hëna e bardhë e dëgjoi, e harroi agimin dhe u vonua në qiell. Edhe trëndafili i kuq e dëgjoi. Ai u drodh i tëri nga ekstaza dhe hapi petalet në flladin e mëngjesit. Jehona e mori këngën dhe e çoi në shpellën e vet të purpurt mbi kodrina dhe zgjoi barinjtë nga ëndrrat. Kënga u end mes kallamishteve të lumit. Dhe ato e çuan lajmin drejt detit. Shiko, shiko, thirri Ferra, trëndafili çeli. Por bilbili nuk u përgjigj. Kishte rënë në bar me zemrën të shpuar nga gjëmbi. Aty nga mesdita, studenti e hapi dritaren dhe hodhi një sy jashtë. O, çfarë fati i pabesueshëm, thirri ai. Ja një trëndafil i kuq. S'kam parë kurrë një trëndafil të tillë në jetën time. Është aq i bukur sa jam i sigurt se në latinisht do duhet të ketë ndonjë emër shumë të ndërlikuar. U përkul dhe e këputi. Atëherë vuri kapelën dhe Atëherë vuri kapelën dhe e vrapoi tek shtëpia e profesorit me trëndafilin në dorë. E bija e profesorit ishte ulur tek pragu i derës. Po shpështillte një fije mëndafshi blu nga një rakel dhe qeni i vogël i rrinte tek këmbët. Ju më patët thënë se do të vallëzonit me mua po t'ju sillja një trëndafil të kuq, i tha studenti. Ja trëndafili më i kuq në botë. Sonte do ta vendosni pranë zemrës dhe kur të kërcejnë bashkë, ai do t'ju thotë se sa shumë ju dua. Por vajza e re ngrysi vetullat. Kam frikë se ky trëndafil nuk më shkon me fustanin, u përgjigj ajo. Nipi i oficerit të mbretit më ka dërguar ca stoli të vërteta, dhe të gjithë e dinë se stolitë vlejnë më shumë se lulet. Oh, sa mosmirënjohëse që jeni, tha studenti me një ton të zemëruar. E hodhi trëndafilin në rrugë, ku ra në një vijë uji. E rrota e një karroce që po kalonte e shtypi. Oh, mosmirënjohëse, thoni ju, ia bëri vajza e re. Pa edukatë, je taman pa edukatë. Po ju kush jeni fundja, një student i thjeshtë. Në fakt nuk besoj se do të keni ndonjëherë unaza të argjendta në këpucët tuaja, siç i ka nipi i oficerit të mbretit. Dhe u ngrit nga karrigia e hyri në shtëpi. Ç'marrëzi që është kjo dashuria, thoshte studenti duke u kthyer. S'është as sa gjysma e logjikës, nuk vërteton asgjë, të bën të shpresosh gjëra që nuk ndodhin kurrë, të bën të besosh gjëra që nuk janë të vërteta. Shkurt, s'është fare praktike. E meqë në kohën tonë ideja është që të jesh praktik. Po shkoj te ajo filozofia ime ku studioj metafizikën. Dhe kështu, studenti u kthye në dhomë, hapi një libër të vjetër të pluhurosur dhe zuri të lexojë.